Speriamo che quello che però ospitali Alle troverà le risposte abbastanza sono no, tu mi hai detto. Esperienza in sepse tema dhe kauza është shumë e rëndësishme, ajo për sensibilizimin mbi kancerin e qirit. Ashtu si dhe ju, edhe unë jam grua, jam familjare, dhe di mirë rolin kyç të gruas në familje dhe në shoqëri. E di mirë që shëndeti jonë do thotë shëndeti familjes. Në këtë tetor, le t'i hedhim sytë mbi veten tonë, mbi shëndetin tonë, sepse gruaja është shtylla e familjes. E rëndësishme është që ne të njohim veten tonë, të jemi të vëmendshme për disa ndryshime që mund të shfaqen në trupin tonë dhe të dimë kur duhet të drejtohemi ke mjeku, i familjes dhe më pas specialisti. Jo për të na trembur, po për të na bërë më të vëmendshme dhe më vigjilente për shëndetin tonë. Në qoftë se në 2008-ën kur unë kam filluar punë këtu, incidenca e kancerit të gjirit llogaritej 1 në 10 gradë shëndetshme, sot që flasim bëhet fjalë 1 në 8 gradë shëndetshme. Kjo do thotë vëmendje më e madhe. Kujdes. Sepse nëse sëmundja kapet në stadin e parë, kur abiliteti shkon në 99%, dhe nëse flasim për stade më të avancuara, të 3 apo të 4, kjo përqindje ulet. Punës gjithë këto vite është që në 2000 të dyta. Dhe në përgjithësi, mosha ishte ajo e perimenopauzës. Kurse në ditët e vitet e sotme, kjo mosh është ulur, por ajo që është e rëndësishme për të vlerësuar, është që stadet janë të para. Kapim gjithmonë më shumë stade të para, të cilat para 15 apo 20 viteve ishte çudi. Të kapi sëmundja në stade të para. Për këtë, ju bëj thirrje gjithë grave, të kujdeseni për veten, të drejtoheni ke mjeku, të bëni mamografin periodikisht dhe të përqafoni jetën. Duhet të dini që jo vetëm në tetor. Shumë të mirë me tetorin roz dhe me punën e përvitshme që bëjmë për sensibilizimin për këtë kaos, por unë jam historira për ditë të grave që diagnostikohen në stade të ndryshme të kësaj të sëmundje. Kështu që orientoni sa më shpejt ke mjeku, përqafoni jetë. Një paciente të cilën terapit i kemi bërë bashk, luftën e kemi bërë bashk dhe tani ajo gëzon shëndet të plot. Pranvera Kuçyku këtu me ne. Disa pika pyetje ku çdo gruaje duhet jetë e vëmendshme, po i bëj pyetje disa si një anamnezë e shkurtër pranverës mbi sëmundjen dhe për të parë disa gjëra pyetje ku duhet të e para. Tani pranvera sa vjeç je? Unë jam 47 vjeç. Sa vjeç ke qenë kur sëmundja u shfaq për herë të parë në trupin tënd? U shfaq sëmundja për herë të parë, unë isha 45. Si filloi? Kishe shenja që gjiri jot kishte ndryshuar strukturë më për... Ndodhi jesh, unë javë, mori fyrje, gjoksi, edhe erda ke jo. Sepse pranvera është një rast i veçantë me një formë jo të letë të kancerit të gjirit dhe të vështirë një qikë për të... Bërja të që ne i quajmë karcinomi inflamatore. Pra ndaj dhe pjesa e curis ka qenë e vrullshme në fillim, ka qenë fulmin. Po, shko, erda ke ty, më dërgove në Tira, po ati më konsultovan. Dhe më tha që... Po morë materiali për biopsi? Po, e para para më materiali për që bëra biopsi, fillova kimjat, u bë skaneri i kontrollit, nga i gjithë trupit dhe pastaj filluam skemat e kimioterapisë. Sepse duke qenë që vërtet stadi i dytë
Ka qenë një formë jo e lehtë, u gjykua që të bëhej kimioterapia përpara për të lehtur apo për të reduktuar masën dhe pastaj kirurgu ta kishte më të kollaj për të punuar. U bën 8 kanë 8 kimio cikle kimioterapie, të cilat i ndoqën bashkë në pavionin tonë. Një grua kurajoze, efektet anësore të sajt ishin të buta. Kjo letëson apo i jep dorë jo vetëm pacientit, po dhe mua si profesion. U hoj gjithë gjiri. O qatë gjoksi, dhe pësaj fillova me receptinën. Ky është një pikë tjetër kur unë dua të ndaloj, sepse është apo imunoterapi, të cilat janë fundit tonë shëndetësor, është fjala e fundit e një kimit të kësaj diagnoze, pra vera ishte përfiton të 100% nga po prap në Elbasan, më pas, rezet, tani kam fillu kokrën. Tani fillu është në një hormon, dhe se ka qënë hormonodependente, të cilën të ta marrë për 5 vjetë, në rikontrole periodike i bën njërë një 6 muaj, dhe jemi shumë një. Falenderoj dhe juve. Shëndetit gjithve. Kënaqësinë e emër të Institutit Shëndetit Publik, po gjithashtu edhe në kuadër të programit kombëtar të depistimit të kancerit të gjirit, ku në mbështetjen totale të Ministrisë së Shëndetësisë dhe të gjithë objektivave, ndjek dhe monitoron format e hershme apo depistimin e kancerit të gjirit gjatë gjithë vitit. Nuk është vetëm tetor i rozë. Por i qitë viti është rozë. është rozë fazat e hershme, format prekancerogene, ku kanceri i gjirit është një ndër format më agresive. Kanceri të moshkris është shumë e rëndësishme. Vërtet, Instituti i Shëndetit Publik numri i rasteve, jo vetëm në dukje, por edhe në varësi të vlerësimit që vetë ju, gratë, motra, vajzat, në natona, vlerësoni për është këtë formacioni tërë që jemi gjitha sot bashkë, për të rritur ndërgjegjësimin, për të depistuar në kohë, për të kapur një depistim rutinë, sistematik, njerë në 2 vjetë, për të gjitha gratë, mbi moshën 50 vjeç deri në 70, ku vërtet, niveli i riskut ulet. Është shumë e rëndësishme t'i japim dhe t'i kushtojmë pak minutave. Klienteve të këtij mjedisi ku ne sot po kryejmë këtë takim ndërgjegjësimi, janë në qarkullim gjatë gjithë. Janë në qarkullim në të gjithë zonat. Mamografi dhe për të depistuar në kohë. 724 raste janë konfirmuar. Dhe statistikave që ka agreguar dhe ka analizuar Institutit Shëndetit Publik, sigurisht që kemi një rritje. Por, kjo nuk është vetëm në sajnë e funksionimit programit. Të populatës e grave, të cilat përjapin në rëndësime shumë vetës të tëre. Sigurisht, në kuadër të mënda, nuk jemi vetëm në këto nivele, por kemi dhe testimet të tjera.
që unë përmënda mbi 50 vjeqë. Sigurisht janë element depistues kontrolit të gjirit që në vendosin për para alertit apo alarmi, që sigurisht duhet monitorojnë vete në shdo. Jeta sedentare, sigurisht mos konsumimi i alkoholit, mos konsumimi i duanit, janë disa faktorë që ngjiten të gjithë së bashku dhe ndikojnë negativisht në shëndetin tonë. Po të minimizojmë të tërë. Ndeshme, sigurisht ja blen të jetosh. Për ne, për ju, për veten, për familje, për fëmijë dhe të gjithë së bashku ndihmojmë shoqërinë për të ecur përpara. Shumë faleminderit. Nënat, grat, vajzat, të cilat sot po përballen me kancerin e gjirit. Është ndoshta një moment i vështirë, të gjithë ne kemi pasur raste në familjet tona apo të afërmit ton që kanë pasur këtë problematikë, kanë pasur këtë sëmundje. Dhe patjetër jo të gjithë ja kanë dalë. Jo të gjithë ja kanë dalë të kurohen. Shumë. Dhe kjo dalim të bëjmë ballë kësaj sëmundje dhe ta kapim në fazat fillestare. Pare, është një sistem shumë i mirë në fakt të cilën dua shumë të falenderoj Ministrinë e Shëndetësisë dhe Kujdesit Social, që tashmë i kujton të gjitha gratë, nënat, vajzat të cilat mund të jenë në një risk nëpërmjet sistemit të Albania për të bërë mamografinë. Edhe për ato gratë të cilat janë në zonat rurale, automatikisht i shkon në vëmendje që ka mundësinë të vinë nga zonat periferike në sistemet tona shëndetësore që tashmë për thënë vërtetën janë në kushtet më moderne, ashtu siç është edhe poliklinika qendrore e Elbasanit, apo ashtu siç është edhe spitali jonë rajonal, ku investimet e qeverisë shqiptare kanë ndikuar drejt për së drejti në cilësinë e ofrimit shërbimit, por edhe në pajisjet të cilat tashmë janë më moderne. Dhe këto të gjitha bashkë ne na bëjnë optimist që do fitojmë luftën, do ulim numrin e gravë të kapi në fazat e vona tumorin e gjirit dhe patjetër do kemi më shumë jetë të shpëtuara. Të gjithë bashkë duhet punojmë fort për të pasur një shoqëri të shëndetshme, për të pasur një familje të shëndetshme dhe për të pasur nënat dhe gratë dhe motrat tona më të shëndetshme dhe t'i paraprim këtyre kësaj sëmundje që në fakt sot duket sikur e ngjon gjithandej. Shumë faleminderit, në fakt më bëhet qefi që shoh këtë ambient kaq të bukur sot me kaq shumë gra dhe uroj shumë që siç jemi këtu sot të vazhdojmë tek standat që kemi, tek të dy makinat lëvizse, të cilat sot fakt janë qendër të Elbasanit, për të lëvizin në njësi tona më të mëdha. Vajzave të cilat nuk kanë mundësi të vinë në spitalet tona e rajonale. Shumë faleminderit ministre për gjithçka keni bërë, shumë faleminderit. Na ndodh shpesh që kur jemi në fillim të një jave të re, të një muaji të ri, të urojmë njëri tjetrin, njëra tjetrën, një javë të mbarë, një muaj të mbarë. Pikërisht nga ky qytet i bukur i Elbasanit, nga kjo foltore, nga ky shesh i mbushur plot me gra dhe vajza, dua t'ju uroj një muaj sa më të mbarë. Dhe kur flasim për tetorin roz, pa diskutim që urimi merë tjetër nga ngarkesë emocionale, merë tjetër domethënie.
nuk ka nevojë që të themi pse gjatë muajt të vëmendje e kësaj sëmundje, tumorit të gjirit, që për fat keq është një sëmundje që po përhapet. Shifrat tregojnë që ka rritje të numrit të grave vajzave të prekura nga tumori i gjirit. Dhe unë besoj që ne do duhet ta themi këtë, do duhet flasim me njëra tjetrën, jo për të futur frikën, jo për të trembur, më shumë për të ndërgjegjësuar që është një sëmundje që prek këto, që mund të preki çdo grua, çdo vajzë, çdo nën. Dhe ne do duhet të rrisim shumë ndërgjegjësimin, sepse shkenca, mjekësia, doktorët rekomandojnë që nëse ne arrim ta kapim herët këtë sëmundje, nëse arrim ta diagnostikojmë herët, shanset janë shumë të mëdha për të dalë fitimtar, për të dalë me sukses. Shifrat tregojnë që 99% e rasteve të diagnostikuara herët mund të shpëtojnë jetën. Më shumë se pjongo e ngjyra roz, gjithçka që duhet të kuptojmë dhe të kujtojmë, na e thonë këshilla dhe thirrjet e vazhdueshme të mjekëve, që përballen çdo ditë me rastet që shtohen. Na e thonë bindshëm dhe historitë reale, si ajo e pranverës, për cilën vërtet dua ta falenderoj shumë, që zgjodhi ta ndaj ngjarjen, historinë e saj, eksperiencën e saj me ne. Nuk është e lehtë të flasësh për këto gjëra, shpesh është tabu. Shpesh ne kufizohemi brenda asaj familjes tonë të vogël, çajm hallin me njëri tjetrin, por në fakt duhet flasim me zë të lartë, duhet flasim në këto sheshe, duhet flasim me nëna, motra, duhet të ta tregojmë eksperiencën tonë, se vetëm kështu mund të ndërgjegjësojmë akoma më shumë, vetëm kështu ne mësojmë nga eksperiencat që janë absolutisht në rastin tuaj të mira, fatlume, të suksesshme, sepse e kape shpejt, sepse kishe pranë ekipin e mjekëve dhe profesionistëve që e kuptuan shpejt problemin dhe e referuan ato ashtu si që duhet. Dhe tani gëzon shëndet të plotë, ku ka më mirë se ky mesazh pa tjetër shpres dhënës dhe që në mbush gjithë dhe me optimizm që do duhet punojmë akoma më shumë, akoma më fort, për të qënë bashk edhe për të rritur akoma më shumë ndërgjegjësimin. Dhe pikërisht si historia e pranverës dhe shumë të ngjashmeve me të, ajo çka është më e rëndësishmja, të cilën ne e thash duhet ja themi vetes jo vetëm tetor, do duhet ja themi vetes për gjatë gjithë vitit, është që e kemi në dorë tashmë ankim rrezikun. Shko kontrollou, shko bëj një ekografi, shko bëj një mamografi, lëri për një moment punët e shtëpisë, angazhimet, mendo një herë vetëm për veten tënde. Sepse duke u kujdesur për veten tënde, do të mund të kujdesesh edhe për familjen tënde, do të mund të kujdesesh për fëmijët e tu, do mund të kujdesesh edhe për shoqërinë tënde. Duhet t'ja kujtojmë vetes se ja vlen të jetosh, çdo sekond, çdo minutë. E që të mund të jetosh, duhet të parandalosh. E që të mund të parandalosh, duhet të kontrollohesh, duhet të kurohesh në kohën e duhur. Ndaj kushtojni vetes tuaj vetëm 10 deri në 15 minuta nga jeta juaj. Kaq është koha e nevojshme që zgjat për një diagnostikim me ekografi, me mamografi, një kontroll rutinë. Dhe kjo është thirrja, lutja, këshilla ime, jo vetëm si ministre, po si nën, si grua, si motër, si vajzë, si njëra prej jush. Shkoni, kontrollohuni 10 deri në 15 minuta zgjat procesi i diagnostikimit. Bëja një këtë dhuratë vetës tuaj. Sjohëm jo pa qëllim qytetin e Elbasanit, Kledi e tha pak, le të falenderoj shumë edhe që na organizove këtë takim sot. E sjohëm për ta filluar këtu të Tetorin Roz, për ta hapur këtu në qytetin e bukur të Elbasanit, por që ashtu si që thamë, për fatë kejtë shifra të regojnë që në këtë qytet nuk i kemi shifrat me ne, që do thotë që rastet janë shtuar, dhe që pa tjetër këto raste rezultojnë mësë shumëti nga ekzaminime të bëra në kohën kur smundja ka fituar teritorin, terrenin e saj në trupin e gruas. Ne ishim pak më parë edhe tek mamografit lëvisëse së bashku me kryetarin, së bashku me zonjat e ndëruara, dhe
Për fat keq konstatuam aty që kishte gra që e bëni për herë të parë një diagnostik të tillë që për herë të parë ishin në një mamografi dhe po kryeni këtë diagnostikim. E po kjo nuk duhet të ndodhë. Daj duhet të theksoj fort edhe një herë nga kjo fëltore, nga ky takim së bashku, nga ky qytet, se sa e rëndësishme është të bëjmë kontrolet në kohën e duhur, sa e rëndësishme është të kapim këtë lloj smundje në fazat fillestare. Kjo thirrje do tjetë refreni ynë për gjatë gjithë tetorit roz, po në fakt nuk duhet jetë vetëm gjatë tetorit roz, duhet jetë çdo ditë të vitit, çdo muaj të vitit. Të dashura vajza, gra, çdo ditë nga data 1 tetor deri në 31 tetor, nga e hëna në të premte, nga ora 8 e mëngjesit deri në 8 të darkës, dhe të shtunën nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 2 të drekës, do t'ju mundsohen kontrollet në spitalet apo qendrat pranë vendbanimit, të cilat kontrole të cilat ofrohen si gjithmonë falas. Falas, do duhet ta themi këtë, është falas. Gjithashtu kemi punuar për të ofruar në përmjet platformës e-Albania shërbim që ne mendojmë të tjetë akoma më i nevojshëm, akoma më i domosdoshëm, kur flasim për ndërgjegjësim, kur flasim për kujtes, kur flasim për t'i kujtuar vetes që të marrim pak kohë për veten, do t'i mundsohet pra në përmjet portalit e-Albania njoftimi periodik për të kryer ekzaminimet e duhura. Se cili nga ne tashmë e ka një profil në e-Albania, dhe po aty, tek rubrika dokumentat e mija, të gjitha gratë dhe vajzat të cilat janë dhe hynë në grupet e riskuar, do të marrin një mesazh njoftimi për t'i kujtuar që do duhet të kryen ekzaminimin e radhës, qoftë ekografin, qoftë mamografin. Dhe një risi tjetër është që po prapë në përmjet portalit e-Albania do t'ju vi edhe leximi i ekzaminimeve të kryera. Vajza dhe gratë e moshës 30 deri 50 vjeç do të marrin një SMS njoftuese që i kujton dhe i fton për të bërë ekzaminimet e nevojshme. Po flisnim pak më parë me Eugenën, drejtoreshën e Institutit Shëndetit Publik, dhe mjekët kanë konstatuar se kjo smundje është një smundje që tashmë, ashtu siç e tha edhe mjekja me plot të drejtë, është një smundje që tashmë ka filluar të prek edhe vajza në moshë më të re. Prandaj nga mosha 30 deri në moshën 50 vjeç do të vi kujtes në portalin e Albania për të bërë ekzaminimet e nevojshme. Hyn ekot, ekografia këtu, hyn diagnostikime të tjera. Ndërkohë që për gratë nga mosha 50 deri në moshën 70 vjeç do të vinë njoftimet për të bërë periodikisht mamografi sipas këshillave dhe vlerësimeve që japin ekspertët dhe mjekët. Rutina e do një herë në 2 vite, por ndërkohë, pa tjetër, se cili ka dhe specifikat e veta, kështu që ato njoftimet në atë rubrikën e dokumentave të mija, do t'ju shërbejmë si një këmban alarmi për t'ju kujtuar që shikon se do duhet kryet ekzaminimi i radhës. Kemi krijuar gjithashtu një njësi të posaçme, e cila do të funksionoj për mamografit lëvizëse. U tha pak këtu, janë në dispozicion dhe mamografit lëvizëse krahas qendrave spitalore. Mamografit lëvizëse në fakt janë instrumenta që ne na vinë në ndihmë për të aksesuar gratë dhe vajzat në zona rurale, aty ku është edhe pak më e vështirë për të shkëputur edhe për të marrë pak kohë, pasi e dim, gratë dhe vajzat aty punojnë në punët e shtëpisë, janë tërkohën të dedikuara ndaj familjes, ndaj fëmijëve, kështu që do të shkojmë ne tek ta. Nëpërmjet mamografive lëvizëse do sigurohet kontrolli aty ku ato banojnë dhe jetojnë. Ndërkohë ne kemi bërë një grafik gjatë muajit tetor, por patjetër që mamografitë lëvizëse nuk funksionojnë vetëm gjatë muajit tetor, funksionojnë gjatë gjithë vitit. Dhe Instituti i Shëndetit Publik kujteset që e gjithë harta e Shqipërisë të jetë e mbuluar në mënyrë të njëtrajtshme. Çfarë kemi krijuar? Kemi krijuar një ekip të dedikuar me profesionistë radiolog të kualifikuar, të cilët do të lexojnë dhe do të japin informacionet në kohë reale nga diagnostikimet që bëhen në mamografitë lëvizëse. Dhe kjo një instrument tjetër akoma më në ndihmë dhe mbështetës për të gjithë gratë. Një vit më parë në Shqipëri janë realizuar rreth 25.000 mamografi, nga të cilat 5.000
janë ekzaminime nga mamografitë lëvizëse. Nga këto 25.000 ekzaminime mamografish, 11.000 prej tyre janë kryer në muajin tetor. Për mua kjo nuk është një shifër e mirë, sepse kjo tregon që ne vetëm në muajin tetor, kur flasim, kur diskutojmë, kur e kemi tetorin roz në agendën e ditëve tona gjatë muajit tetor, rrisim shumë ndërgjegjësimin. Edhe shifrat flasin vetë, por ndërkohë çfarë ndodh gjatë muajve të tjerë? Gjatë muajve të tjerë, edhe më njan, vazhdojmë me punën, kujdesemi për familjen, i vëmë të gjitha përpara vetëm për veten jo. Prandaj edhe në këtë tetor kemi zgjedhur pikërisht sloganin ja vlen të jetosh, për të kujtuar ato kënaqësitë e vogla të ditës, për të marrë ato ndjesitë e vogla që gjithsecili nga ne shpesh i harron se e merr rutina e përditshme. Pikërisht ja vlen të jetosh, ktheheni syt nga vetja, mendoni për veten për një moment, sepse nuk ka gjë më të rëndësishme se jeta juaj, nuk ka gjë më të rëndësishme se jeta jonë e gjithë së bashku. Falë avancimeve shkencore që po ndodhin në botë, të falë edhe investimeve që janë kryer nga Ministria e Shëndetësisë, nga Qeveria Shqiptare në infrastrukturën e spitaleve tona, investimet në pajisje, në investimet në diagnostikim, ne mund të asistojmë këdo për të fituar këtë betejë. Këto investime mundësojnë një mbulim më efikas dhe më të plot të këti shërbimi në 11 spitalet rajonale, në qëndrën spitalore universitare në Tereza, si dhe në maternitetin Geraldin në Tiran. Në 5 vjeqarin e fundit kemi siguruar 12 njësi mamografish në këto spitalet, si dhe shërbimin onkologjik të cilin e ofrojmë në të qisë spitalet rajonale në mbarë vëndin. Shërbimi i kimioterapisë ofrohet në 8 spitale rajonale dhe kemi krijuar gjithashtu dhe njësinë e shërbimit onkologjik në banesë për të ofruar mundësi shërbimi për gjithë të pamundurit në banesë. Kemi përfshirë gjithashtu vit pas viti dhe barna të reja të rimbursueshme që trajtojnë sëmundjet tumorale u përmend këtu herceptina. Po ndërkohë sa i përket tumorit të gjirit, në skemën e barnave të rimbursueshme përfshihen 20 medikamente dhe terapi inovatore bazuar në të njëjtat protokolle trajtimi që kanë sot edhe vendet më të zhvilluara. Si dhe kemi stafe mjekësore më të kualifikuara, më të mirë paguara dhe më të motivuara se më parë. Padyshim që i gjithë ky përmirësim nuk na bën perfekt. Për këtë jemi të vetëdijshëm që kemi ende shumë punë për të bërë. Por sot, me plot gojën, mund të themi se jemi në gjendje të asistojmë këdo në betejën ndaj kësaj sëmundje. Ne nuk e ndalojmë dot sëmundjen e shekullit, por mund ta parandalojmë dhe sfidojmë atë. Mjafton të jemi të kujdesshëm në kontrollet e vazhdueshme. Mjafton të mos presim vetëm tetorin roz që të na kujtojë përmes fjongos së tij e përmes aktiviteteve të ndërgjegjësimit se sa forcë mund të kemi mbi sëmundjen nëse e parandalojmë atë. Nuk dua t'ju trëmbe thash dhe në fillim, por dua t'ju ndërgjegjësoj se në fakt një në 8 gra sot, ashtu si që tha edhe mjekja, rrezikohet të preket nga kjo sëmundje, një në 8 gra. Një në 8 gra mund të jetë se cila prej nesh, mund të jesh ti, nëna, motra, shoqja, mund të jetë kushdo. Kujtoni çdo ditë për këtë, ju lutem, dhe mos të harrojmë t'i kushtojmë vetes 10-15 minuta nga koha. Vetëm kaq mjafton për të kryer kontrollet rutinë, kontrollet që mund të shpëtojnë jetën, jetën që ja vlen ta jetosh. Shumë faleminderit të gjithëve. Shumë faleminderit të gjithave. Unë uroj që të ritakohemi sërish së bashku, e para uroj një herë që të gjithë gratë edhe vajzat që janë këtu të nxitojnë edhe të kryejnë vlerësimin dhe diagnostikimin e nevojshëm, si pas kategorive që ne i thamë këtu sot, po pa tjetër ju vjenë ndime dhe ndima edhe këshilla e mjekut të familjes, po edhe e mjekut specialist. Të marim e vete edhe shoqet të tjera, edhe të kryem vlerësimet e nevojshme. Në besoni e shumë e rëndësishme që këto mesazhe që ne themi sot këtu, ti përqojmë dhe do ti përqojmë në të gjithë Shqipërinë. Një falenderim shumë të madhë kryetarit bashkisë, falenderim për Ogenas, falenderoj shumë e visin që nga u bashkua dhe Sandilën, Florin, gjithë me ratë, shumë falenderit. Edhe mos harroni 10-15 minuta një ekzaminim. Falenderit.
Faleminderit gjithave dhe kujdesuni për veten.